Përshëndetje miq, jeni me emisionin Shëndeti në televizionin Tukagjini. Fillimisht uroj që të ju gjejmë mirë në shtëpiat e juaj, aty ku jeni duke qëndruar të karantinuar, në këtë mënyrë edhe duke luftuar për hapjen e virusit COVID-19 me të cilin jemi duke u ballafaquar të gjithë tash e ca javë, jo vetëm ne, por edhe e gjithë bota. E në kuadër të këtij emisioni si zakonisht në minutat në vazhdim, ne do mundohemi të sillim tek ju informacione dhe këshilla shumë të rëndësishme me rreth shëndetit dhe të jetuarit shëndetshëm e në veçanti lidhur me COVID-19. Sot, më konkretisht, do flasim për një kategori tjetër, do flasim për personat të cilët kanë probleme me veshka e të cilët po ashtu janë në një kategori mjaft e rizikuar në rast se infektohen me COVID-19. Për të diskutuar më shumë rreth kësaj kategorie, sëmundjeve të veshkave e shumë çka tjetër, unë kam kënaqësinë që sot të ftuar në studio kam urologun Ajet Xhafa. Doktor, mirë se erdhe. Mirë se u gjitha, faleminderit për ftesë. Doktor, fillimisht, si specialist, do doja një pyetje, ndoshta një përshtypje tuaj janë rreth situatës në cilën ne gjendemi me COVID-19. Me gjithë se ne jemi, nuk jemi ekspert kësaj fushës dhe unë e kam ndjekur nga fillim të pandemi dhe kam pa një punë jashtëzakonisht madhe të kolegëve tanë të infektologjisë, të mikrobiologëve, të epidemiologëve, të anestezistëve që kam patur rastet më të vështira dhe me që dhe është maj dhe doja të uroj edhe atyre ditën e punës, po jo vetë atyre, ndoshta gjithë punëtorve që përveç punëtorve të shëndetësisë kanë patur një rol shumë të rëndësishëm në këtë kohë pandemie, siç janë gjithë policët, gjithë punonjësit e administratës publike, të ju vetë gazetarë që keni qenë dhe detyruar të flisni për këtë epidemi, por me të vërtetë ka qenë një shok, mund të thoja, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë botën, dhe ndoshta na ka gjetur pak pa përgatitur, sepse ne për fat keq bëjmë deri tani kemi bër investime në fusha tjera, por për fat keq në mjekësi nuk është se kemi investuar mjaft që të jemi të përgatitur për këtë gjendje. Por mund të them se në Kosovë është menaxhuar shumë mirë situata dhe shqyqyr zotit mund thoja që numri të infektuarve dhe të vdekur është në një numër i ullët, që sa do që mund të thua që numri është i ullët, po dhe ata janë njerëz dhe do doja të ju thoja që të shkuara të gjithë atyre që kanë kaluar nga kjo gjendje dhe gjithë atyre që kanë humbur të afërmit e tyre. Megjithatë, duke krahasuar ndoshta me vendet e rajonit dhe të botës, fatmirësisht qëndrojmë më mirë dhe urojmë që ky numër të mos vazhdojë të rritet, por të qëndrojë kështu. Edhe unë të njëjtën gjë do uroja dhe ndoshta jemi me fat sepse Kosova ka një popullat me një mesatare të re të njerëzve dhe ndoshta kjo do na ndihmonte më shumë. Mund të ketë qenë kjo ndoshta një faktor, doktor? Po, mendoj se ka qenë një faktor, ndoshta jo kryesori, se si thash, ka qenë puna shumë e madhe e gjithë punëtorve mjekësorë që kanë qenë trenen, si thash, duke filluar nga mjekët, nga infermierët, nga sanitarët, duke e përcjellë çdo rast nga afër dhe duke parandaluar, ndoshta ka qenë dhe menaxhimi i situatës duke parë shtetet e tjera duke marrë masa më herët që njerëzit të vetë karantinohen dhe ndoshta edhe vetë njerëzit nuk mund të them për gjithë, po kanë qenë të vetëdijshëm dhe i kanë respektuar këto masa. Ndaj, si që kemi ne në mjekësi që nuk ka vetëm një arsye për një smundje, edhe këtu nuk ka qenë vetëm një arsye për numrin e vogël, ndoshta kanë qenë disa faktorë që tregojnë që të paktën jemi mirë deri tani, por shpresojmë që të vazhdojmë kështu edhe në të ardhmen. Doktor, personat të cilët kanë probleme me veshka, sigurisht problemet me veshka janë një mori e sëmundjeve të ndryshme, cilat përfshin veshkat, po konsiderohen persona me rrezik më të lartë sesa personat e tjerë nëse rast se infektohen me COVID-19. Pse? Po, personat që duhet veçuar në këtë rast janë persona që kanë patur një transplantim të veshkës. Ata për shembull janë persona që janë me rrezikshmërinë më të lartë, sepse kur bëhet një transplant i veshkës, këta persona përdorin vazhdimisht ilaçe për të mbajtur imunitetin e trupit,
për ta mbajtur imunitetin në të ulët që trupi mos japë një reaksion kundrejt veshkës së vendosur. Prandaj vazhdimisht përdorin ilaçe që e ulin imunitetin dhe e bëjnë këta pacient që të jenë më të hapur për infeksione të reja ose për infeksione janë më të hapur për çdo lloj smundje. Po përveç këtyre, pacientët që janë më të rrezikuar janë dhe pacientët që janë në një grad të lartë që të mos funksionimit të veshkave, siç quhet ndryshe insuficiencë renale dhe që janë detyruar që të shkojnë deri 2 deri 3 herë në javë në dializ. Përveç këtyre, janë dhe pacientët që janë pacientë që kanë gurë në veshka vazhdimisht dhe këta gurë mund të kenë origjinë nga infeksionet e ndryshme dhe janë shumë më të predispozuar që të kalojnë infeksionet të veshkave. Dhe diabeti, hipertensioni janë sëmundje që nuk është se ndikojnë vetëm në organe si që janë damarët e gjakut ose zemra ose organe tjera, por ndikojnë shumë edhe te veshka, sepse ka raste që vetëm një hipertension ose diabeti i që ka kohë mund të dëmtoj veshka dhe diqoj këta pacient të në dializ. Prandaj, si shtash, pacientet që kanë probleme kronike me veshkat janë më të gatshëm që ta marrin këtë infeksion të ri, si shpo duket. Po, doktor, sigurisht që virusi COVID-19 është një virus i ri dhe mjekësia akoma nuk din shumë rreth këtij virusi dhe vazhdimisht po vazhdon të jetë akoma një mister dhe vazhdimisht po punohet për të hulumtuar dhe për të parë ndikimin e tij përpos infektimit, pra përpos simptomave edhe ndikimet në organet e njeriut. Mund të themi që mund të ketë ndikim të drejtë për drejtë në veshkat apo akoma nuk dihet rreth kësaj? Jo, unë pak a shumë i pash këtë javë kam parë publikimet që kanë qenë në PubMed, që është faqja që dalin publikimet më të reja, dhe më shumë ka publikime të rasteve që kanë patur probleme serioze me virusin, dhe më thënë, kanë patur probleme në mushkrit dhe më vonë ka patur një problem të organeve të tjera dhe thuhet që rreth 28% të rasteve që kanë qenë në gjendje të vështirë shëndetësore kanë patur probleme të veshkave. Dhe më thënë, probleme të veshka kanë qenë që këta pacient për shkak se vetë virusit duke sulmuar në organet të ndryshme bënd që të dëmtohen disa organet dhe këto kanë qenë dhe veshkat dhe këta pacient kanë patur nevoj ndoshta për një kohë të shkurtër ose të më gjatë për dializ që dhe më vonë është parë se si ka shkuar gjendja e këtyre, por nuk mund thuhet se ky virus është i drejt për drejt në veshka. Si që dihet, paka shumë dihet si si meret në përmjet copave që neve kur flasim në spërklave, si që thuhet të ko, edhe në fillim dëmton rrugët e frymarrjes, të cilat më vonë mund shkaktojnë dhe probleme me organet tjera që mund ketë pacienti nevoj deri sa të ketë nevoj për ventilim mekanik. Po, doktor, të kur jemi tek pacientët cilët kanë probleme me veshkat, cila është mënyra e cila po aplikohet tani për trajtimin e tyre, pasi që e dim që një protokolli caktuar tashmë nuk është, pasi edhe një vaksin nuk është, por gjithmonë po bëhen kombinime të ndryshme, protokolle të cilat janë nga organizata botërore shëndetësisë për trajtimin e pacientëve me COVID, por edhe probleme të ndryshme shëndetësore. Në këtë rast, për pacientët të cilët kanë probleme me veshka, si cila është ndoshta mënyra më e mirë për trajtimin e tyre? Atëherë, pacientët me veshka fillimisht mund t'i ndajmë thjesht në dy grupe, te ata që kanë nevojë për në ndonjë ndërhyrje dhe te ata që kanë një smundje kronike që përsillet prej vitesh. Si pacientët që kanë smundje kronike, siç mund të jetë dëmtimi i veshkave për arsye të ndryshme, siç është diabeti, hipertensioni dhe gurën në veshka, janë pacientë që ndiqen nga nefrologët dhe siç thash kanë nevojë që të marrin dializ në një kohë të caktuar. Dhe këta pacientë nga kolegët të nefrolog janë marrë masa që këta pacient të marrin dializ në kushte
në kohë më të zgjatur, në kohë më larg njëri tjetrit, që mos transmetohet dhe si thash, transporti është shumë i rëndësishëm i këtyre pacientëve. Terapitë që po marrin, po ja duhet që të menaxhohen me kujdes, sepse si thash, ta pacient e mund ta kenë imunitetin e dobët dhe është shumë i rëndësishëm dhe mendoj se është menaxhuar shumë mirë nga nefrologët që këta pacient pasi të përfundojnë punë në spital të vetë karantinohen dhe të mos kenë kontakte, sidomos jashtë me njerëz që mund të jenë potencial për të infektuar. Kurse grupi tjetër që ka nevojë për ndërhyrje kirurgjikale, të cilën trajtohen nga neve urologët, neve ndjekim uzimet e shoqatës urologëve europian dhe amerikan, po të dyja janë të ndryshme. Dhe shoqata me njëherë është mbledhur qendra të ndryshme dhe kanë bë uzime për çdo lloj ndërhyrje që mund të ndodhë në urologji dhe raste që kanë nevojë urgjente brenda 24 orë për ndërhyrje janë futur si grupi i rasteve urgjente dhe janë klasifikuar si grupi i zi, me ngjyrë të zezë që janë rastet urgjente. Grupi i kuq me ngjyrë të kuqe që pak a shumë tregohet në këto, janë raste që duhet të ndërhyjet në jo më shumë se 6 javë. Dhe më thënë, ti duhet t'i përcjellësh ta pacient dhe të mos i shtysh për më shumë se 6 javë. Grupi i gjelbërt janë raste që mund të shtyhen deri në një periudhë 3 mujore, kurse grupi i verdh është grupi, mfal, grupi i verdh është deri në një kohë 6 mujore, grupi i gjelbër është ai që deri në një kohë 6 mujore. Prandaj ka shumë rëndësi që të këta pacient i klasifikosh siç duhet dhe të ndërhysh në një kohë shumë të shkurtër. Po, do me thënë, edhe nëse këta pacient janë të infektuar, nëse i përkasi njëri prej këtyre kategorive, ata duhet i nënshtohen operacionit. Në qoftë të se, këta pacient ka një problem që rezikon jetën e tyre, nuk përfilet se janë me virus, apo jo, dhe duhet të ndërhyje në brënda 24 orës. Cilat janë, përshëm? Në qoftë se pacienti ka gjakderdhje me origjin nga veshkat, ka një tumor që po bën gjakderdhje ose ka nevojë për ndonjë ka një bllokim të veshkave dhe kjo po e çon veshkat në një po thuajse në që të mos kthehet mbrapa e gjithë gjendja dhe nëse e lën të presësh. Prandaj këta raste ndryshojnë të rgurën veshkat të tumoret e ndryshme, duhet patjetër që të operohen brenda 24 orësh. Por në rast se ka raste që janë me Covid dhe nuk është ndonjë problem që flitet për probleme jetese, atëherë si thash fillim pritet që të kalojë gjendja, që pacienti t'i bëhen testet, të karantinohet dhe pasi të vijë përgjigja negative, pacientit pastaj vendoset për ndërhyrjen e caktuar, si thash, nëse është urgjente, maksimum brenda 6 javëve. Po në spitalin amerikan, si po veproni në këtë kohë? Në spitalin amerikan, u mund t'ju them që me plot gojen që po mundohemi që të ruajmë jo vetëm pacientën, po të ruajmë edhe vetë, që të mos ketë në një përhapje të shpejt dhe dek të ndryshme se të specialiteteve të ngelin pa mjek ose pa infermier. Pra ndaj çdo pacient që futet në spital, testohet, shihet për temperaturë, merret anamneza, bëhet një triazh në emergjencë dhe shihet a ka udhëtuar kohët e fundit, a ka patur kontakte të ndryshme. Në qoftë se ka edhe ndyshimi më të vogël, atëherë emergjenca kanë gjitha mjetet që i shohin fillimisht dhe kur kanë nevojë për konsult nga specialistët, ne zbresim poshtë me mjetet e saktuara dhe në fillimisht testojmë këta pacient a kanë mundësi që të jenë pozitiv për Covid apo jo. Në rast se këta pacient nuk kanë ndonjë domethënë histori që mund të kenë jenë pozitiv, atëherë pacientët drejtohen te dhe ne vendosim për mënyrën e trajtimit me terapi, me ilaçe ose me ndërhyje. Në rast se ka pacient që neve dyshojmë te ata, i merren mostrat brenda spital, ka patur rasti, është bë skaneri dhe ka qenë dyshuar dhe me njëherë këta pacient drejtohen në klinikën infektive, siç uzohet edhe nga
shoqata e botërore e shëndetit, por edhe institutin në Kosovë. Po ju si urolog, si bëni klasifikimin e pacientëve në këtë ku, në bazë problemeve apo në bazë emergjensës së trajtimit të tyre? Atëherë, si thash, baza jonë është guideline-at e shoqatës europiane. Kemi patur pacientë që me të vërtet i shohim që po janë ashkalojnë, sepse e shohim që ka një problem shumë serios dhe ne e shohim gjendjen se si po shkon, por si thash mundohemi që të mos i shtym për një kohë shumë të gjatë, sepse për fat keq nuk e dim se sa kohë do të zgjase kjo periudhë. Prandaj ti mund të shfutosh një virus i po ndoshta po hum kohë, sepse nëse ke një tumor në fshigës, në vesh ose në testiset, siç janë dhe gjithë këto lloj problemesh, ndonjëherë nuk t'japin as shenja, nuk t'japin asnjë simptom, dhe pacienti mund ngele vonë sepse mund krijojë metastaza diku tjetër. Prandaj ka shumë rëndësi koha kur vjen pacienti dhe të diagnostifikohet siç duhet, që të shihet a është për një ndërhyrje në një kohë të shkurtër apo mund të shtyhet për një kohë më të gjatë. Pastaj ka edhe pacient që ne vazhdojmë t'i përcjellim, që i kemi operuar, që unë i kam operuar ndoshta prej 3-4 vjetësh, por duhen çdo 3 muaj që të bëjnë kontrollet e duhura. Pa ata që duhet që mund t'i shtym disa javë deri tani, kemi menaxhuar duke u thënë që nuk është urgjente, por ata që duhet vinë patjetër, siç thash, duke u ruajtur shumë mirë dhe duke u dezinfektuar spitali çdo pothuajse çdo javë për çdo rast që mund duket i dyshim, ne këta pacient po vazhdojmë punën si urologjia dhe degët e tjera, ginekologjia po ka lindje, domethënë nuk mund të ndalohet puna e një spitali sepse këta pacient janë jo vetëm pacientët që deri dje vinin te ne, po ka dhe pacient që kam më pas herët kanë preferuar të shkojnë shtetit, po tani po kërkojnë ndihmë te spitali jon. Doktor, dua të bëj edhe një pyetje tek në spitalet shtetërore, pra është ndaluar operimi i problematikave të cilat mund të presin për operacione elektive. Mendoni që duhet të ndodhë diçka e tillë apo kjo mund ta vështirësoj punën e sistemit? Atëherë, kjo është një... Apo edhe mund të kalojnë këta pacient më pas edhe në probleme edhe më të mëdha? Unë mendoj dhe kam dëshirë të mendoj që vendimet të tilla meren nga një grup specialistësh mjekët që e shojnë situatën në teren dhe shojnë numrin e resurseve, shojnë numrin e mjekëve, numrin e infermierëve që kanë në dispozicion dhe nevojën e tyre për të mbështetur nga kolegë të tjerë. Sepse infektologët në këto raste kanë shumë nevojë për kolegët e anestezisë dhe ose qendra e reanimacionit duhet të jetë patjetër ti të kesh një numër të caktuar krevatesh që ti janë të gatshme për raste që mund të shkojnë keq nga Covidi. Dhe prandaj këta mjek dhe këta infermierë, këta që punojnë në qendrat e reanimacionit duhet patjetër të ruhen siç duhet. Po kjo nuk do të thotë që çdo lloj rasti duhet anullohet. Siç thash, çdo shoqat e ka pak a shumë është bërë qartë që nga fillimi se cilat raste janë urgjent të operohen. Sepse ndoshta nuk dalin te statistikat e virusit, po mund të dhe këto janë raste që nuk janë operuar në kohë dhe janë të vdekur, që mund të vdesin në një kohë shumë të shkurtër. Prandaj, dhe kjo është një diçka që duhet të jetë një balancim shumë i rëndësishëm te pacientët që kanë nevojë për një trajtim të shpejtë dhe të tjerë që kanë kohë ose mund të shtyhen. Dhe këtë e vendos vetë specialisti i asaj fushe në bashkëpunim me sigurisht me administratën dhe me qendrën urgjestare. Po doktor, cilat janë ato problematika në veshkat të cilat edhe mund të presin më gjatë? Atëherë, mund të diagnostifikohen në mënyra të ndryshme. Neve ka shumë rëndësi që siç thash, pacientët fillimisht të diagnostifikohen. E zëm, nëse është një tumor që me masë të vogël 2 deri në 3 cm, ne dimë që rritja graduale e këtij tumori nuk është e shpejtë.
Prandaj, këta pacient, ti mund të thuash që mund t'i operosh brenda 2-3 javësh ose një muaj, po sigurisht duke i patur në kontrol të vazhdush. E zëmë, ndo një gurë që është në veshk, por nuk ka bërë blokimin e kanalit veshkës dhe nuk ka krijuar një infekcion, nuk ka krijuar rritje të analizave të veshkës. Kur ka raste me tumorit të fshikës urinës që është solitaire që t'i themi neve ose janë është një ose dy po janë të vegjël, ne dim të që këto nuk janë agresiv dhe nuk është patjetër e nevojshme që të ndërhyjet më njëherë. Tumorët e testiseve për shembull te moshat e reja të djem që dalin është janë raste që duhet të trajtohen shumë shpejt, nuk duhet të zgjase kjo kohë me ditë ose me javë. Te fëmijët ka raste që te testisin mund të rrotullohet dhe është një problem që duhet të zgjidhet brenda 6 orëve. Do të thonë problemet urologjike ndahen ajo urgjenca se cilën ti ke nevojë ta trajtosh më herët, cilët më vonë ndahen pasi ti e bën kontrollin te urologu dhe ai pastaj të jep arsyetimin dhe të jep arsyen se pse mund të presësh ose jo. Por, doktor, raste të cilat duhet patjetër një ndërhyrje kirurgjike, pas kësaj ndërhyrje, si duhet ata të vazhdojnë? Në qoftë se kanë operacione që ne kemi bërë raste urgjente këto kohë, çdo lloj ndërhyrje që bëjmë ka një protokoll, mënyra se si përcillen. Mundohemi në fakt edhe unë jam një progresist, kam qef që operacionet të bëjmë me ndërhyrje sa më pak invazive, që këta pacient të rrinë sa më pak në spital. Do më thënë, operacionet e prostatës, gurve mbeshka, neve, mundohemi t'i bëjmë me aparaturat më të reja që ta ulin kohën e qëndrimit spital, ta ulin kohën e përdorimit të ilaçeve antibiotikve që, ose ilaçeve për dhimbje. Dhe duke mbajtur sa më pak në spital pacientin, ai vjen për kontroll pas e zëm për një operacion të prostate, pak a shumë koha mesatare që rrin është 1-2 ditë dhe brenda një javë 10 ditësh e thirrin për kontroll i cili mund të zgjasë rreth gjysore pasi bëjmë analizat se e shohim gjendjen dhe ndoshta një ultratingu. Dhe pacienti i themi që të vijë mas një kohë tjetër të caktuar. Çdo lloj problemi ka mënyrën se si ndiqet, po siç thash ka rëndësi shumë që këta pacient kur vinë në spital na tregojnë për gjendjen e tyre, a kanë patur shenja sepse ai mund të jetë operuar, mund mos e ketë marrë, por mund ta ketë marrë virusin prapë nga ndonjë afërm sepse ne jemi im Ballkanës dhe kur dikush operohet duhet të shkojmë gjithë që ti themit të shkuara, kështu që ka shumë rëndësi që këta pacient neve ta tregojnë se si e ka qenë gjendja dhe pastaj ne i drejtojmë për më tutje. Doktor, janë më të rrezikuar pacientët cilët sapo kanë kryer një ndërhyrje nga COVID-19? Nuk mund thuhet. Nuk është patjetër që operacionet bëjnë ulje të imunitetit, por patjetër çdo pacient ka specifikat e veta. Sigurisht qofse pacient ka ndonjë pacient që ka probleme tjera, siç mund të jetë diabeti, mund të jetë probleme kronike të veshkave, mund të jetë probleme me frymarrje, pacient me astëm, dhe ne edhe anestezinë e japim në këtë mënyrë, por në qofse pacienti i ka këtë problem, nuk do të thotë që do ta marrë patjetër virusin, qofse nuk është virusin në spital, që ne, si thash, i bëjmë kontrolet periodike, dhe ai nuk ka kontakt me dikë që është me virus, atëherë nuk është e thonë që pacientit i infektohet pa tjetër. Por, doktor, rastet të cilat ju i keni në kontrol apo në mbikëqyrje, të cilat kanë probleme me veshka, kanë kryer ndonjë ndërhyrje, si po operohen në këtë situatë, si po shkojnë? Atëherë, në bazë të uzimeve të institutit kombëtar, neve këta pacient, se cili ne i bëjmë testet e caktuara të gjakut dhe në qoftë se kanë nevojë u bëhet dhe skaneri për mushkëri para se të futen në operacion dhe kur i shohim që testet janë në rregull dhe nuk ka shenja nga në skaner, atëherë këta pacient operohen
raste, si thash, raste, po flasim për raste të urgjente që kanë nevojë për ndërhyrje patjetër. Por raste të tjera, si tham, në bazë të historisë që neve na tregojnë dhe në bazë të shenjave, vendosim për mënyrën e trajtimit, u japim terapi ose i shtyjm për një kohë caktuar, por sigurisht po thuj se për bëhet rreth 2 muaj që është një gjendje e tillë dhe tani është koha që ne edhe raste që i kemi shtyr për një kohë duhet patjetër që t'u japim drejtim, t'u japim zgjidhje. Dhe prandaj do shohim se si do na uzojnë shoqata urologëve europian, çfarë do bëhet për majin dhe do shohim dhe uzimet që jep Instituti Publik i Shëndetit në Kosovë. Doktor, edhe janë edhe rastet pacientët të cilët kanë probleme të ndryshme me veshka, po themi në përgjithsi probleme të ndryshme shëndetësore, po fokusohemi tek veshkat. Dhe këto probleme duke i vazhduar ndoshta edhe të komplikohet gjendja e tyre, megjithatë ekziston në këtë kohë një frikë se po ndoshta dalim nga shtëpia, shkojmë tek mjeku dhe mund të infektohemi dhe në këtë mënyrë ndoshta i durojnë ato probleme, ato udhim të cilat i kanë vetëm për të mos shkuar tek mjeku sepse e kanë atë lloj frike. Çfarë do t'ju thonit juve? Atëherë ne do t'ju thoja këtë, domethënë që ne jemi çdo ditë aty. Në qoftë se ne jemi çdo ditë që un jam urolog, mund të thuash që nuk kam fare kontakt me pacient, po në qoftë se një mjek, një infermier, një sanitar shkon në një qendër ku mblidhen të gjithë ta pacientë infektuar dhe këtë e bën me sepse ja kërkon profesioni i tillë, do të thotë që një pacient që ka probleme që mendon se mund të jenë urgjente, ka dhimbje, ka temperaturë, ka ethe që mund të mos jenë patjetër për virusit, se ethe mund të shkaktojnë dhe gurën veshka, problemet e veshka, problemet e infeksionit urinar, do të thotë që nuk mund të thuash që është e rrezikshme të shkosh te mjeku. Në qoftë se një mjek shkon çdo ditë në një qendër të tillë, atëherë dhe ti mund të shkosh për kontroll dhe mos e anashkalosh gjendjen tënde shëndetësore. Sigurisht ka shumë rëndësi që në momentin që ti do jesh kontakt me emergjencën që dhe ato të tregosh historinë tënde, që neve të jemi në gjendje që me një herë të bëjmë drejtimin se nga se vinë këto probleme, dhe në qofë se nuk është problemi urologjik, për shumë, pacientin të drejtojmë me një herë në qendrën infektives që të diagnostifikohet. Por, se them drejten, kam shumë pyetje nga dhe më kërkojnë shumë pacientët që të t'i shkruaj antibiotik, t'u jap terapi, t'u jap ilaçe nga Facebooku, nga telefoni, po nuk është etike, sepse siç thash, ne duhet ta shohim pacientin, duhet ta pyesim si është gjendja, pse ka filluar, që kur dhe të dim mënyrën e trajtimit që mos dëmtohet dhe vetë pacienti, po edhe ne vetë mos dëmtohemi, sepse një terapi e gabuar ose jo e mjaftueshme mund ta çojë gjendjen shumë më keq. Prandaj do t'ju thoja që në qoftë se nuk kanë probleme kronike, do të thonë që kanë kohë, kanë muaj që i kanë ose zëm që nuk i kanë bërë probleme, patjetër që mund ta shtyjnë këtë kontroll dhe për disa kohë. Por në qoftë se mendojnë se kanë dhimbje, kanë probleme që nuk po kalojnë, atëherë patjetër që mund drejtohen në qendrat në spitale publike, në spitalin amerikan si qimi ne, ose në qendrët ku mendojnë vetë, se është me mira për të gjithë ndim. Doktor, duat ju bëj edhe një pyetje. Jemi në një situatë as pak të lehtë për të gjithë të ne, po ju si doktor, si specialist, sa poshtë e vështirë kjo situatë për juve? Po të them të drejtën, edhe neve... Jeni në vijën e parë? Jemi në vijën e parë. Unë mund të them dhe shoh një solidaritet shumë të madhë me mjekët, i cili me të vërtet më bëhet qefi, si që bëhet qefi gjithë punojësve shëndetësorë, por do doja që kjo solidaritet të vazhdojnë dhe në tarme, nuk është të thënë ne thjesht po bëjmë punën që jemi trajnuar të bëjmë, por ka shumë rëndësi që pacientët ose njerëzit të bëjnë empati me mjekët, ka shumë rëndësi të mendojnë se ne me të vërtet merremi me gjëra shumë serioze dhe gjendja shpirtërore mund të ndryshojë gjatë ditës disa herë. Jemi vazhdimisht duhet të shohim se cili pacient ka gjendjen më të rëndësishme, cili, domethënë për neve nuk është për herë rëndësishme se pacienti ngeli vonë, duhet të shkojë në punë.
Do më thënë, ne për ne është rëndësishme ai që ka duhet të trajtojmë më shpejt dhe ndonjëherë prandaj ka shumë rëndësi që njerëzit të bëjnë empati me mjekët, me infermierët dhe të ndoshta të jetë ky virus që mënyra se si të ndryshohet dhe pak mënyra se si trajtohet personeli shëndetësor, jo vetëm nga vetë njerëzit, nga media, do më thënë, pa patur prova shumë të jo të pa anashkalueshme që mund të vërtetohen nga ato, mos të që mjekët mos të fajsohen për gjërat që ndoshta mund të jenë thjesht tash e theme. Po e vështirë është sepse është një virus që nuk është se për herë jep shenja. Dhe ti mund të flasësh me një pacient për 20 minuta, gjysore dhe ai pacient mund të jetë një pacient që është pozitiv me virus, por mundohemi t'i marrim masat, vazhdimisht përdorim mask, përdorim doreza, gjithë pacientët që vinë brenda në spital, në qoftë se nuk kanë, i pajisim me maska, u vendosim doreza dhe deri tani, shoqëria nuk kemi patur probleme brenda në spital dhe bashkë me kolegët që punojnë. Doktor, për fund edhe një këshill për gjithë ata të cilët po na ndjekin. Thjesht të ndjekin me përpikëmëri udhëzimet që japin specialistët e fushës, shëndeti publik, dhe ndoshta do ndryshojnë mënyrat e sjelljes për një kohë derisa ne të kemi një vaksinë ose ndoshta vetvetiu ky virus mund të zhduket, por ta ndryshojmë pak sjelljen sepse ne jemi Ballkanas, kemi mentalitet, jemi shqiptar që jemi të afërm me njëri tjetrin, kemi qejf të ulemi të flasim, por për një kohë caktuar tu përmbajmë rregullave që vendosen, të mbajmë distancë, të mbrohemi kur mos lëvizim pa arsye, të mbrojmë të pacientët që janë në moshë, që kanë probleme të tjera, fillimisht të mbrojnë veten pacientët dhe të afërmit të tyre dhe pse jo të mbrohemi edhe ne sepse në qoftë se një mjek që punon në një qendër të tillë mund të infektohet, atëherë mas një farë kohë nuk do ketë një mjek specialist për ta trajtuar atë pacient. Prandaj do t'ju lutesha që të përmbajnë rregullave dhe të ndjekin gjithë udhëzimet që jepen nga shoqata e botërore e shëndetit dhe diçka tjetër. Ka shumë media sociale që japin lajme të ndryshme me virusin që nuk është si thuhet. Ka shumë njerëz që me të vërtetë mendojnë për këtë gjë dhe kanë vendosur udhëzime shumë të qarta se çfarë duhet bëhet, prandaj mos i besojnë çdo gjë që shkruhet dhe flitet në media sociale. Doktor, edhe njëherë shumë faleminderit për kohën dhe gjitha informacionet dhe këshillat të cilat sollët në emisionin Shëndeti. Ju faleminderit dhe juve që më dhatë mundësitë që të shprehem për këtë problem. Faleminderit.